Assalamu alaikum, të dashur miq mirësevini. Sot dua të ndaj me ju diçka të jashtëzakonshme, diçka shumë të madhe. Bëhet fjalë për një lutje, për një dua. E ne si besimtar e dim forcën e madhe dhe të jashtëzakonshme që e ka duaja. E dim se besimtari nëpërmjet lutjes, nëpërmjet duas, mund të arrijë në shtigje që zakonisht në rrethana normale nuk arrin dot. Me forcat e veta nuk arrin dot dhe ka nevojë për një ndërhyrje, për një ndihmë jashtë kufive tonë njerëzore, për ndihmën Allahut fuqiplot. Ne si njerëz në raportet tona ndër njerëzore, kur kërkojmë diçka prej dikujt, zakonisht pala prej cilës kërkohet diçka preket, ngushtohet e kështu me radhë. Mirpo, ky nuk është raporti njeri-Zot. Zoti dëshiron ta dëgjoj robin e vet duke ju lutur. Zoti dëshiron ta dëgjoj zërin e tij duke trokitur portat e qiellit dhe duke ju drejtuar madhrisë së tij. Prandaj ndani disa çaste me ne që dëgjoni lutjen e një njeriu jashtëzakonisht të mirë, e një njeriu që ishte i afërt me Zotin dhe Zoti e frymëzoi që t'i thotë këto fjalë kaq të bukur. E ky njeri i mirë ju drejtua me përgjërim Zotit dhe i tha: O më i mëshirshmi i mëshiruesve, o Zoti im, ti që në fjalën tënde të fundit, në Kur'anin famlar ke thënë: Ai i cili pendohet pasi i ka bërë padrejtësi vetes, i ka bërë shumë keq vetes, dhe përmirësohet, pa dyshim se Allahu do ja falë atij, sepse Zoti është falës dhe mëshirues. Andaj, Zoti im, unë pendohem para teje pasi i kam bërë shumë zarar, shumë keq vetes. Të lutem, më mëshiro mua, më falë mua. Pastaj vazhdon dhe thotë: Zoti im, nëse këtë lloj falje nuk e meritoj, ti ke thënë në Kur'an se për besimtarët me të vërtet Zoti është shumë i mëshirëshëm. Unë jam besimtar, të lutem, më mëshiro mua. E nëse as këtë nuk e meritoj, o Zoti im që ke thënë në Kur'an, e mëshira ime ka përfshirë çdo gjë, edhe unë jam një gjë, andaj të lutem, më mëshiro. E nëse as këtë nuk e meritoj, atëherë Zoti im mua më pas ka goditur një fatkeqësi e madhe. E ti na ke mësuar në Kur'an që kur të na godet ndonjë fatkeqësi të themi: vërtet të Allahut jemi dhe te Ai do kthehemi. Po ti ke thënë në vazhdim të këtij ajeti se për ata që e thonë këtë fjalë, ti do zbresësh mëshirë të madhe. Andaj të lutem, më mëshiro mua. Shikoni çfarë lutje e madhe. Çfarë bukurie e rrallë në të përdorurit dhe të zgjedhurit e fjalëve. Le t'i lutemi Zotit si që lutë kjo njeri, dhe mbi gjitha le t'kujtojmë se Zotit dëshiron që lutje që ja drejtojmë ati të jenë edhe të bukura, të jenë të përzjedhura. Ju falemderi që ishit me ne, deri në takimin e radhës, assalamu alaikum.